Kur kishte nevojë për të bërë kvorum, ju nuk votoni ta më bëshit kvorum. Kjo është një diçka tash që Jo. edhe për datën e zgjedhjeve nuk Bekim, datën e zgjedhjeve nuk e përcakton VMRO dhe BDI me aktin e propozimit formal në parlament. Kur ka pas nevojë VMRO-ja për përshën, kur i ka pas 20 kukullat BDI-s, non stop atje të vizatume për çdo sekond, çdo orë, çdo seancë, aty i kam pas. Edhe vendimi i fundit për vazhdim të gjendjes së krizës në lidhje me refugjatët, kvorumin e bët ju. Hajde, pa mirë dhe hajde. Ju e bët, hajde, Lele, nuk ka esenca është që datën e zgjedhjeve 24 prill nuk e patën përcaktuar edhe VMRO, po ishte datë e përcaktuar me marrëveshjen Prishtinë, e cila paraprakisht kishte përcaktuar afate të tjera që 100 ditë para asaj